Jemi rikthyer në pjesë të dytë të vizionit të pasdites, ne jemi në transmetim të drejtë për drejtë dhe studion sot e ndajmë në këtë pjesë të dytë me Eva Brinjën. Ajo është një studiuese, duhet thënë e historisë, është kthyer pas në kohë për studiuar fakte shumë të rëndësishme që i ka sjellë nëpërmjet librave të saj. Eva, është kënaqësi të kemi në vizionin e pasdites, mirë se vjen. Fakte shumë të rëndësishme, por edhe detajet panjohura duhet të në sidomos për mënyrën se si ishte mësuar popullin shqiptar që ta shihte historinë. Si ka lindur kjo dëshire jotja për të kthyer në fakte shumë të rëndësishme, të vërteta, që ti i ke sjellë për publikun edhe nëpërmjet librave? Shiko, unë jam inxhinier mekanike, pikë parë, dhe kam pasur shansin që të merrem me zbërthime. Më thënë me konstruksion, me zgjidhjen e probleme teknike dhe kur shkon ke problemi, do t'i marrësh të gjitha shkencat parasysh për ta zgjidhur problemin. Që kështu si metodik, unë jam në profesion. Sa i përket albanologjisë, unë dy mishin undesha me dy fakte të rëndësishme, këtu ke Tirqi. Ky është teza, është një nga librat e fundit, libri i fundit, duhet të thënë që ke. Por ky është libri i fundit dhe tani së shpejti del teza 2. Ky libër, unë kam zirë parin antikitetin në 2005, dhe aty është para prirë. Kjo do sqarohet te tezat, sepse nga momenti që unë ndesha në disa artefakte jashtëzakonisht të rëndësishme, dhe ti kur futesh për të mësuar që si është krijuar ky artefakt, ti ndërton gjithë arealin, social, ekonomik, kulturor, politik, kjo është historia. Ka qenë vështirë për ty me të drejtë bën lidhje që është historia dhe nga momenti që unë mësova, historia nuk është siç e kemi mësuar, është ndryshe për antikitetin. Dhe antikiteti është një libër shumë i gjerë, janë të gjitha kulturat antike të Mesdheut. Për herë të parë në terma shkencor është Iliria, nuk e ka asnjë libër tjetër antikiteti. Është, domethënë, ashtu siç flitet për kulturën helene, siç flitet për kulturën romake, flitet edhe për Ilirinë dhe kryesorja është që unë të gjitha kulturat e Mesdheut i kam parë si iliriane. Ku është Ilirët kur bëhesh e Roma? Kanë qenë prezent. Kur bëhesh e Helada? Kanë qenë prezent. Domethënë për të parë gjitha dhe tashin në evolimin, sepse dihet nuk kanë fund. Sot mësojmë që Ilirët e Emirfillit janë një gjë shumë e rëndësishme. Sot vetë planeti ka ardhur në një moment të tillë që po thonë gjithë që po zgjohemi, çka do me thënë zgjohemi? Shkojmë ke dia e humbur, ke dia e mohuar, e cila në filles është e plot. Dhe për arsye jo vetëm planetare, por dhe kozmike, njerëzit për këtë moment, për veten e tyre, për interesin e tyre personal, duhet të zgjohen. Por shpeshherë nuk i pranojnë këto fakte, këto të vërteta. Ska rëndësi se cili për vete. Cila ka qenë ndoshta, ose zbulimi i parë që ti ke patur? Zbulimi që filloi, kjo është Tirqi, ju shikoni, është një pantallon me një vis të zezë. Normalisht, akademia duhet ta shpjegonte pse ai malsori ka ska duhet ta vizatoj, duhet ta qëndisi, dhe ka rregulla për qëndisjen, pozicioni i saj. Këtu janë dy elementë, është thëmra e akilit, është dhe kadmilo. Te pjesa e prerit, ajo është kadmilo. Përfaqëson anën burrore të trashëgimisë. Ndërko, po kjo kadmilo në lashësi ka qënë një prej metali që e përdornin luftëtarët për të mbrojtur. Ndërsa pjesën e thëmërës akini, akilit, ne edhim, sepse kadmilo me dy element lidhës, lidhet pikërisht vetëm me themër në akilit. Kjo mua më qoj pasaj, duke parë... Dhe në zbulimet të tjera, që... Sepse ju futa Andromaqi i Gjergjit. Andromaqi i Gjergjit çfarë zbulova? Është një nga emrat më të mëdhenj që kemi ne, do thoja, për etnokulturën, për kostumografin. Mënyra se si ajo i ka zbërthyer, i ka sjellë, çfarë më solli mua, çfarë zbulimi që kostumografia e veriut përfaqëson shtresat shoqërore të një shoqërie të mirë formuar. Kjo ishte ajo e fundit që thashëm prit historia, nuk mundet një shoqëri e kaq mirë formuar në elementët përfaqësues të saj të vi nga primitivja, nuk është e mundur. Kjo më ndonë, do me thënë një pikpamje krejt të tjetër të historisë si ka ndodhur dhe unë e pata fare kollaj pasaj të futem në antikitet dhe të bëj antikitetin. Se kjo më dha atë idenë që si ka qenë Iliria, si ka qenë, qa është Helada? Pasaj për të gjithë faktet ishte fare kollaj për ta vërtetuar. Ishte fare kollaj. Nga momenti që ajo më dha vizionin që si ka qenë historia, veriu është pjesa e ilirëve të Mirfillit. Jugu është, janë përsëri ilirë dhe ajo që vjen informacionin e sotëm,
edhe nga shkenca të tjera dhe nga burime e krejt të tjera, është se, sepse në planetin tokë janë 6 investime kozmike, 6 lloj racash. Raca e bardhë përfaqësohet nga lirët. Si që shikon, nuk thejmë i lirët, po lirët. Lirët. Lirët, sepse konstelacioni i lirit, i cili është shkatruar nga dragojnë dhe ato përse kanë dalë në diaspor, në kosmos, në univers, dhe kanë bashkëpunuar dhe me racat e tjera dhe shkryuar pasaj konfederata që mund të keni dëgjuar tani që po mbron planetin tokë dhe po kryen procese shumë të rëndësishme, sepse në 12 normalisht duhet ishte të kshelvis poli, të kalon të poli jugut në poli neveriut, dhe është ai momenti që ndodhë në njëherë 26.000 vjetë, edhe shkatrohet gjithë shka dhe fillon nga fillimi. Këtë moment jashtë oksorët e kanë stopuar. Momentin që kanë stopuar atë, kanë stopuar dhe shumë gjërat të tjera, pavarësisht e tinteteve negative, të cilat e klibri tezat më shumë se gjysma është parathënje. Duhet sjaruar kjo për të ardhur pasaj të tezat e mija, që janë ledzimi i kostumeve, misioni i gegëris, misioni të skëris. Cilat janë ato fakte më të rëndësishme që ke zbuluar në përmjet studimeve të tua, Eva? Është ky fakt që ne jemi dy etnitete të ndryshme në dukje, por në fakt jemi në të njëjtin funksion, tregojmë se si duhet jetë shoqëria njerëzore e ndërtuar dhe si duhet funksionoj. Pjesa e veriut ka treguar rregulla e funksionimit të shoqërisë, ndërsa pjesa e jugut bën lidhjen është vendi i tempujve më të lashtë. Edhe një fakt shu, që unë e marrë nga kostumi, pas e futëm të kënga, të valdja, janë të gjitha të lidhura. Nuk ka asë një gjithë të rastishme, absolutisht. Les më thoshte dikush, për shumë isoja e këngës, është mandër. Mandër është mënyra se si jepet zëri vibron dhe atjo hap portale. Mandrat, me mandra bëhen magjira, bëhen gjëra të ndryshme, po. Dhe iso nuk mund të mbaj kushdo. E kuptoj. Janë kordat e zërit që një kord i jep të 8 oktavat njyrat e tingullit. Duhet jetë një konstrukti, a i veriut nuk e bëndot ison. A i bëndi shka krejt tjetër, bënd piskamën. Bëndi shka krejt tjetër që është një funksion po tjetër. Dhe për shumë një ledzus më thoshte për punën e isos, kur ja spjegova, këtë më tha mua, unë kur mba ison, më shojnë flokët për pjetë. Po këtu është qakra e 7, ati ti hapet portali, për dhe isa i ngrien flokët për pjetë, lidhen gjërat gjitha. Do me thënë, në qofë se nuk futesh në biosferë, në fizikun kuantike më sakë, për çdo fenomen, nuk mund të kuptosh fenomenin se si ndodhë. Kjo ka të bëjë me këngën dhe me vallën dhe me veshjen dhe me fjalën. Ne kemi fjalën. Ne kemi fjalën që është pasuria më e madhe. Që është Petrozhej që ka bërë zbulimin Petrozhej për ti në fakt je siç e the edhe vetë tezat janë ndalur tek elementët kulturore. Tash këtu un kam dhënë vetëm 3 teza, kam dhënë leximin e Tirqit. Dhe leximin e kostumeve të shtresave që e kam dhënë nëpërmjet grave. Kostumet e grave, që lidhen me burat kanë tirqin, me kadmilon dhe me këmbën e, me thëmërën e akilit, përfaqësojnë 5 shtresa të shoqërisë njerëzore, të mirë formuara dhe me funksion. Për shembull, xhubleta është mbretëresha. Po. Mirë dita është, janë ministret, është nënpunësia. Pjesa e mirëditës, pjesa që ka veriun, prandaj dhe Kosova nuk mund të mposhtet, kostumet e kanë të bëjnë me shtresën ushtarakëve. A jepni po, sekond? Po. Shikoj femrat si janë këtu. Edhe femrat i ke ushtarake, sepse është të funksioni asaj shtrese të shoqërisë. Mi po unë gjithë vija këtu e filloha njërë me disa artefakte që vinë nga, që janë 2 miliard vjetë për shumull në planetit tokë, është shumë i vjetër. Ka të dhe që në përmjet elementeve që të zhdashur të marrë është për të shkruar libra të tilë, që është në këtë rast kulturor, ke patur dhe kundrështime, pra për balje cilat për faktet që ke pas ditur dalin ndryshe, qëfar të ka rezultuar ndryshe më sakë? Dhe i tani jo. Për shumull edhe antikiteti. Po. Çdo kapitull ka konkluzione. Nuk më kanë flasë për akademik. Se problemi e shikohet si janë, vajzat këtu. A duken si ushtare? Këto janë fotot të cilit vit? Jo, jo, s'ka rëndësi, kjo është kostum që nuk lëviz, vjen nga lashësia kjo kostum, po kjo është një profesion. Është profesion. Po. Nuk e bëndot ndryshe.
Dhe kostumet janë nga Maeko Okës deri në fund janë në të njëjtin funksion të profesionit. Tani kjo shoqëri që vjen me shtresa të mirë përcaktuara në detyra është një shoqëri kompakte. Ka ndodhur lufta e Trojës që ata janë shpërbër. Dhe këtu unë kam dhënë prapë është një tezë shumë e fort kjo. Prapë lidhet me Bitcoinin e sotëm, po ta themi kështu, sepse Bitcoini është në dy drejtime, është ajo që do të zëvendësoj sistemin fiat, e ta ketë prapë sistemin financiar në dorë, por është në të ardhmen është akaunti financiar që do të jetë çfarë bën ti, e ke të regjistruar në akauntin tënd dhe merr ato të dhëna që të. Kjo është pastaj marrëdhënia e individit me kozmosin. Është një tjetër. Këta që kanë sistemin fiat dhe kanë bërë prishjen e luftës së Trojës dhe këtë e kam sqaruar tek parathënia, pse i është dashur lufta e Trojës? Nuk është kaq e thjeshtë, nuk është për një Helen të bukur. Nëpërmjet studimeve të tua, ka pasur një gjë që nuk e pranon dot sot për shkak të mënyrës se si është përcjell publikut apo lexuesve? Fakte historike po flasim. Unë di këtë që të gjitha konkluzionet që në momentin e parë mua vetëm më pasurohen me argumenta të tjera dhe nuk kam ndeshur ndonjë që të kemi pas në një konkluzion të gabuar, pak në deri tani. Dhe flasë që në 2000-shin, bëjën 20 dhe sa vjetë, nuk jam pak. Do me thëmë vetëm pasurohet informacioni im nga shkencat të ndryshme që e përforcojnë të bindje që kështu është. E kam fjallën për fakte historike, cilat janë përcjellë deri në informamente dhe që studimet e tuat kanë treguar diçka dhe që ti nuk e pranon. Pra në mënyrë kategorike nuk është. Tash gjithçka historia bëhet vazhdon zyrtare, historia konvencionale, do me thëmë është që njeriu të mos mësoj. Për shkakun po ju marr një fakt që fare të thjesht popullor, marrim kinematografin turke. Që ne e shofim shumë. Po si ka mundësi që nuk përfaqëson asnjë shqiptar? Po të shkosh ke pikturat e shekullit 19 nga gjithë evropianët që shkojnë aty, ata pikturojnë vetëm kostume shqiptare. Po si ka mundësi që gjithë kjo kinematografi mos ta përfaqësoj asnjëherë Shqipërinë, shqiptarët? Ktu vjen disinformim. Dhe kostumet që përdorën kinematografia turke janë vetëm slave. Sulejmani i Madhërisëm ka Pargaliun në krah të djathtë. Po Pargaliu është ai që ka krijuar shtetin e Sulejmanit të Madh. Dhe kur i shkon në pargën e vet Pargaliut, babain dhe vllain prapë vesh me kostume slave. Ata janë nga parga, janë çamëri. Dhe ato kostume kur vjen ke piktori i Evropës, kur shkon në atë zonë është tjetër kostum. Kështu pra, gjithë historia e thënë, edhe sot e kësaj dite, qoftë nëpërmjet kinematografisë që neve dhe aty mësojmë, jepet në mënyrë të gabuar. Dhe kjo gabim në mënyrë të gabuar ose të shtërmëruar me qëllim. Nuk ka pse. Cila është një nga ato teza që ti e ke shtruar, e ke ndarë dhe me publikun dhe që të zhdukur sigur nuk është pranuar nga shqiptarët, që ka patur komente që edhe ty vetë nuk të ka ardhur mirë për shkak të studimeve të gjata që mund të ke shkruar? Shiko, kur ka mendime negative, kam parë disa, kjo ndodhë u mundohem të kuptoj që pse e thot dikush. Ajo që kuptoj unë, dikush që është i gatshëm për të zgjuar, e thith. Sepse e ka parandirë edhe vetë që ashtu është. Ai jep komente pozitive. Ai që është kalcifikuar në matriksin, e thënë ndryshe, të sotëm, i vjen keq të kuptoj që është në një rrugë të gabuar dhe normal që do të reagoj negativisht. Është normale për atë. Sepse mund të ketë bërë me dekada një punë krejt tjetër. E thotë, çfarë thotë kjo, e kupton? Problemi është që gjitha artefaktet e mia janë natyrë, unë si marrë në qiell. Mirë, kështu në fantazi, s'ka në fantazi. Ato që janë komente zonja konspiracionit besoj që në një farë sensi. Kjo më çuditë edhe kur tha juve. Se unë deri tani se ka edhe komente të tilla që nuk i besojnë këto fakte, po me të drejtë ndoshta për shkak të viteve që kanë lexuar gjëra ndryshe i duket e pabesueshme që ta pranojnë. Si e shpjegon? Çfarë ndodh në këtë ditë? Tashi, po kuriozitet, deri tani unë nuk kam lexuar akoma ndonjë libër të konspiracioneve. Praktikisht për shembull këtë vit kam qenë në studim të jam gjithmonë të shkencave të reja. Jam marr shumë me biogeometrinë dhe ja sugjeroj sidomos arkitektëve
biogeometria, është një shkencë e re e fizikës kuantike dhe na mëson shumë mirë si ti përshtatemi këtij arealit të ri që neve jemi nëpërmjet mes të wirelessit, mes gjithë pajisjeve elektronike, të cilat shpesh dëmtojnë, një nga efektet është edhe autizmi. Po, dhe, kjo është një shkencë për shkakun që po ndihmon për të eliminuar efektet negative. Për shkakun këtë vit un jam marr me biogeometrinë. Në vazhdim gjithmonë ndjek shkencat e sakta dhe ato të shpjegojnë. Dhe problemi është që këto informacione që nga Egjipti lash kanë qenë në përdorim. Ndaj quhet një dije e humbur, të thjesht por zgjohet. Nuk është po shpike tani. Jo. Është shumë interesante në fakt. Jo, ka studime të cilat i keni kryer eva dhe që ende nuk i keni publikuar, ndoshta do të vi një projekt në vazhdim. Shiko, kur fillon punon, dali në përkëm aty kesa dush, duhet 100 duar me i kap, me i nxjerr, duan kohën e tyre, duan lekqamet, sepse un punoj dhe me figura, kjo është letër shumë e shtrenjtë. Edhe nuk bëhet fjalë, nuk bëhet fjalë, domethënë un përderisa marr artefaktin nga një objekt, normalisht do ta jap në një mënyrë të qartë që tjerët të shkoj vetë dhe të shkoj përtej asaj që themun, të paktën synimi im, kjo është. Për shkakun mua vjen shumë mirë, janë disa gazetarë që më thonë që antikitetin e mbajmë me vete kudo që shkojmë për vizita dhe e kuptojmë ndryshe një ekspozit, sepse i fuz gjithmonë te objekti dhe kuptoje se si ka ardhur këtu. Ashtu ti kupton çfarë ka ndodhur para 2000 vjetësh, të vjen vetë në mënyrë vizuale e gjithë historia. Dhe ana figurative flet shumë më tepër se sa një frazë, një fjalë. Që nga momenti që e futur studime me të drejtë thua nuk largohem dot sepse zbuloi gjithmonë fakte që duhen sqaruar për të gjithë. Dhe kryesoria është që ajo që del e qartë sot që njerëzit duhet të zgjohen një orë përpara. Me thënë sa më shumë produkte japim, aq më shumë mirë bëjmë. Eva, unë falenderoj shumë që ishte në vizionin e Bebazditës, për ndarë sigurisht detaje që janë shumë të rëndësishme dhe të librave që ke publikuar. Ishte falenderoj dhe unë. Ne do të ndalemi në fakt gjersisht, si që thamë, që në nisjet emisionit edhe tek atmosfera që vjen nga Air Albania. Ne kemi gazetaren ton Drita Dajolari, e cila vetëm pas pak, pas publicitetit na sjell atmosferën që pas ka filluar, duhet thënë, flamujt nuk mungojnë. Drita, ti do të qëndrosh në linjë, ne do të kalojmë në një hapësirë publicitare dhe vetëm pas pak na tregon se me kë je, si kanë arritur këta tifozë të gjejnë biletat dhe sa entuziast janë për festën që na pret sot në 20:45. Vetëm pas pak do të jemi së bashku.